Kan kaluar 20 ditë që fëmijët e Vizbekut kanë mbetur pa u ulur në bankat shkollore pasi shkolla ende nuk është hapur. Shkolla e mbyllur me dry i bëri qytetarët e Vizbekut që sot të dalin para kamerës dhe të kërkojnë hapjen e shkollës më njëherë. Bujar Sopa, qytetari i Vizbekut, u shpreh duke thënë se komuna e Butelit dhe Ministria e Arsimit dhe Shkencës po heshtin përballë kësaj situate, duke i lënë fëmijët e Vizbekut në situatë të pasigurt dhe të palogjikshme. Ne sot i drejtohemi publikisht Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, kryetarit të komunës së Butelit, posaçërisht zëvendësministrit Lulzim Aliu me një pyetje të thjeshtë dhe të qartë. Kur do t'i hapni dyert të shkollës së Vizbekut dhe kur do t'i jepni fund këtij bllokimi të padrejtë që po prek fëmijët tanë? Kjo nuk është një kërkesë, është një urgjencë. Fëmijët tanë nuk do të jenë më viktima të neglizhencës, të lojrave politike dhe të injorimit të qëllimshëm. Të jesh fëmijë e të mos përjetosh momentet për të shkruar shkronjat e para është një gjë shumë e vështirë jo vetëm për fëmijët, por edhe për prindërit. Qytetarët u shprehën duke thënë se po hasin vështirësi çdo ditë në mëngjes për t'u kthyer përgjigje fëmijëve të tyre kur i pyesin pse nuk jemi duke shkuar në shkollë. Po më të mërshmi është tashti për fëmijën tonë se dokumentet i kanë hekë vitjera në shkolla, i kanë prunë këto. Janë regjistruar këto. Tashti fëmia ne na kanë vetë pa shkollë. Ku ko ma kese mu qu për një prind, a thua atë që i kina dhonë vot, edhe për para edhe për mas, që janë në të fotile. E mi thonë thmija e ati në bo, pse të mu s'pëm qënë shkollë? A ko ma të merë për këtë popull, në këtë shekëll 21? Drejtori i shkollës së Vizbekut, Kadri Elezi, ka theksuar që të hënët do të hapet konkurs, e për këtë qytetarët thanë se kjo është një shkollë fillore, e jo universitet që viti shkollor të filloj me 1 tetor dhe tani të hapen konkurse. Thuj se një shtatori nuk është të hënën, një shtatori është që një mujdet, shkojë një shtatori. Thuj me 1 tetor, a thuj thmija tonë ko kanë studenta, se tashti me 1 tetor fillon mësimi studentavë. E atëherë përqujmë studenta për të minë tonë, jo në zonë ca filësarë. Qytetarët u shprehen se nëse një fëmijë përjashtohet nëse 3 ditë ka munguar në shkollë, atëherë edhe qytetarët e Vizbekut për shkak të mungesës e arsimtarëve do t'i bojkotojnë ata bashkë me drejtorin. Nuk munguan as fjalet e nxënësve të kësaj shkolle, duke thënë se çdo mëngjes po përballen me dyert të mbyllura të shkollës. Që 3 javë jemi në shtëpi dhe jemi të mësimet vetë. Dy javë na kanë thënë mi nxjerrë dokumentat për të shkolla 26 kori, kemi qurë të shkolla e Vizbekut, na i kena qitë të shkolla e Vizbekut, shkolla e Vizbekut nuk po hapët. Na që ta shpi në të nuj nuk kena me të pamësen. Na po vina prej ora në 7, shkolla është mbilë. Qytetarët thanë se nëse nuk do të merren masa për hapjen e shkollës, atëherë do të organizojnë protesta masive për të mbrojtur të drejtën e fëmijëve të Vizbekut për arsim.